Motori që i blen prindrit për ditëlindje i mori jetën në aksident 18 vjeçarit. Një ngjarje ka ndodhur në Casine di Ostra, Ancona. Një i ri 18 vjeçar i identifikuar si Luca Bergamaschi pësoi aksident me motorin e tij, të cilin ja kishin bler prindrit për ditëlindje. Luca i ndjerë po udhëtonte me motorin që babai Daniele dhe nëna e tij, me origjinë shqiptare Lela, i kishin bler në ditëlindjen e tij, që e kishin festuar para një muaji. Motori Beta 300 u pengua tek një pusetë me kapak të ngritur, doli nga rruga dhe përfundoi duke u përplasur me një pemë, ndërsa i riu humbi jetën përpara syve të prindërve dhe miqve të tij. Në një postim të Facebookut, ku tregohet lajmi për ndarjen nga jeta të Lukas, ka komentuar tezja e të ndjerit, e cila shpreh ngushëllime dhe mes lotëve i jep lamtumirën e fundit nipit të saj. Tezja e tij komenton në postim: Luka joni dashur, Luka joni mirë, shumë shpejt e mora të rrugë pakthim, por ti na elmove të gjithëve ne o i miri tezës. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.